Po mësonte makinën, maturantja bie në kanal dhe humb jetën. Mësohet se pak minuta më parë, një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Borsh. Një maturante 18 vjeçare ka humbur jetën në një aksident. Sipas informacioneve, vajza e re e identifikuar si Ana Luiza Duro ishte duke mësuar të ngiste makinën kur ka humbur kontrollin e saj. Makina më pas ka rënë në kanalin kullues në plazhin e Borshit, ndërkohë që vajza ka qenë e shoqëruar me një djalë të ri dhe nuk dihet akoma gjendja shëndetësore e tij.